E, vallahi, s'ka. E pat, shkoj Ramazani. Edhe 24 dit e shkoj. Po thojnë, qysh hin edhe del. Shkoj, e pat Ramazani. O, vish dhe qysh hiq bre s'po ma len, shumë i letë si vjetë. Ani ku ma kanë qitë shishen e ujtë. Se vallahi, lang pi goje po më shkan me t'i gra. Po më hidhet mërë edhe pijanën me hongër qështu komplet. Veç kry biber më si qitë hiq. E moj cigare, veç po të kqyri seri. Edhe pak minuta po të dhezi ka me të pi. Amoni të koft më falë se tanë ditën s'ka mujtë me të dhez puna Ramazanit. Po duhet me të lonë në dergaz qështu. Hiq me s'peni, hiq s'peni si vjetë. S'di ha e sholla veç jam të një hiq. O, oh, inshallah. Do lulia te bunari, tu lulia i non, te bunari ja. E do lulia te bunari, do lulia i non, te bunari ja. Asa fëte kish marrë malli, O, bëll, oj, Sofi, bëll, se më tranut, më hangt. Qa po të bëjmë, qa po të bëjmë të knu nuk thet, lëm ja unë çfarë gruje këm, qysh hekuros po bëll, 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 bëll. As një zomë, shile gojen, shile marrë gojen a rri urt. Gojmë shile më në këm veç për kënej? Që veç për kënej, as me knu mos knëm, shile gojen tru sherap. Sherap? Qore. Me po? Koka. Byrek, byrek. Haj ma kojti në unën kuku. Katër sopa bojnë dy pore, aman sa mëra. Byrek, byrek. Ti shko me mesh bele kuku. Aman sa mëra. Katër sopa bojnë dy pore, aman sa mëra. Oj, Sofi, bre! E së sa kitë zotin o më tute? Mos për tjetë, më shka dreqi ki? Qa po më lenë mëre, të knu jem s'ka ki? Qysh bëhe të knu pa jenë veti, trus, trus, më shele gojen! Ti e din më që s'më më shel gojen se me hus më i marrë frymë se mjeku më ka thonë. Po ti... Po ti merë frymë me goj, veç shuj, më shele gojen. Mshele, mshele, shuj bre. Mshele, mshele. Kalma cigaren, po ja qatë kalzaj. Kalma cigaren, po ja qatë kalzaj. Me tordha tu, guhen ta shkurtëj, skrap, skrap, skrap! Qa ki ai tren? Qysh bërë qa ki? Qa ki ai tren? Qa kam? Sofi, qysh bërë qa kam? Shkoni kënën këtë kongë, me uj, me burek, me cigare, pa di se jam me Ramazan, oj, Sofi! E ti pse nuk pe gjerën? Unë e me agjiru, a? Po ti? Kush me fshi, kush me lo, kush po ta bo syfyrin, kush po ta bo iftarin, kush... Ta më puna edhe unë e me agjiru e mu bo lufta dytë botërore mu sa katue me veti. Ëllë, ëllë! Duhet të vraft, ha. Qa për të kruhet aty? Oj, Sofi, po më kruhet kryt për me dhez një cigare me bot të lëk sajde. Qe, qe, qe. Oha. Pas pa të kruhet për cigare, po hin lajë që një javë si e la. E, pa që një javë si e la. Koko, bre. Hic sa të shku, bash sët, hic po hic. E nga na dreqit, për ditë zotit që ka njëtë si Ferrari, bash sët sa të hic. Sofi, Fel bre, sa bre ora? Valloj 20 euro që shte e murit. Mos më shte më qu e më t'i bo tima që tash. Pa mos u qëmre kallzëm edhe ulëm për një time fel. Sa është ora? 1:20. Oj, Sofi, më qu, a di shka t'kallzej? Qa kallzëm bre, pas ki nevoj, kallzëm edhe për... O salin, gëm, gëm, gëm. O, bre, fal. Ti nuk i more nevoj me këqyr orën, se veç unë tu është ma shumë me këqyr orën. Ti rri qetë, se sa ma shumë e fol, trupi harxhon energji, lëdhesh unë tu është, edhe... Funi funit mos më ish mëre nuk e marrë se Zoti ka thonë, nuk mundesh mos agjëro se ti ke bo dhe vjet, s'munesh. Ku është s'munet? Te. 1956 e kom ninu edhe pa syfyr. Edhe mbasi u krye Ramazani edhe 3 muj dit e kom përcjell Ramazanin dhe në aeroport. Te në aeroport. Hec më e, he. Po cilën aeroport? Unë sa 1900 e sa? 56-ën. Ku patën 56 në aeroport? Kem pas aeroport Maluzhgonit, kem pas kon. Dëmesh. Dëmesh edhe një Jashanica një pe, në Klinë. Oh, qa po më dhime se këta Ramazani këtë budallic. Beshe, po ju thonë diçka. Oj, lup, Ai, po... Kjo halo është herët se kur të hinë në ditën e 20, ditën e 20, është qysh kallzë Barceleta, ë kallzë për këtë në herë gjithçka se krejt, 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 krejt hup. Mos u ba mëre lup, mos u ba lup, se më tranove, oj, qura! Qa ki mëre, qa ki mëre, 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 zoti dëvraf që i kërë shumë lemë këna, pu, zoti, Ku, ha? zoti dëvraf, zoti dëvraf, ha. Hajde që ka jam. Që që kemi? Hajde, Ku kjeti? Të një shoqe. Ule, ule. Të një shoqe në Ramazan, a? Ule bre, ule bre, ule, qa ka lidhjesh, qa ka lidhje shoqja dhe Ramazani? Krejt si nona jote. A, një bëllë seksi, pse? Po seksi u mirë. Me shku të shoqet, të kallzojun e ty. Hajde. Eh, oj non, ishallah e prishte që shtë s'po durohet. Çfarë të preshti se na tranaj? Qika, qika e me prishën, e? Po, vëlla te me prish. Po qika e më në qëto vjet i bona kur Ramazanin se kum prish. Mu po më thu me prish, a? A një preshë... Pyetha jote po thot me prishën Ramazanin, a? Po, unë po tham. Pyetha dhe jote, E, a? janë, janë, nuk thave që kësaj. A i një më në vjetë, janë një të bukës, mëre. Më shka tut, më shka të rrut me prish Ramazanin. Hup një drejt! Ma, mos të tranu baba. Hup një të jashtë! E prishë se ke thonë drejt. Hup! Hup, mëre! Shkoni... Hup një! Ha shkoni pini naj gotë ujë se u kallë të eshti edhe ju. Që vjetë se kom një heqë e i letë. Aj.